Largat Dheut, ata asnjëherë nuk u ndalën së lufturi për të ruajtur e kultivuar gjuhën shqipe, kulturën dhe traditën shqiptare. Festat kombëtare janë një motiv më shumë që ata të mlidhen e të festojnë. Këto takime tashmë janë shndruar në ngjarje tradicionale të përmotshme. Festa e flamurit u festua në të gjitha kantonet e Zvicrës, por në kantonin e Cyrihut, shqiptarët i bëri bashk 28 nëntori dhe pasioni për motocikletët. 10 klube të motoristëve ju bashkuan organizimit të klubit MC Shqiponia të Zeza për ta festuar 28 nëntorin. Antarët i këtij klubi thonë se kanë më shumë arsye për të premtuar festën e flamurit, sepse në logon e tyre mbajnë Shqiponin. Si gjithë shqiptarë në Zvicër, edhe na jena mbledhë këtë me festuar ditën e 28 nëntorit, ditën e flamurit. Nuk jemi veç na motoristat këtu, po jemi gjithë qytetarët që jetojnë në Zvicër, e festojnë as bashkë edhe me ta. Në Karadhën Kosovë me festua, po kur ti jesh larg Dheut, e ki mallin pak më të madh, edhe është shumë aknaci edhe e një vetën më mirë kur të festojsh larg Kosovës. Ata thonë se me unitetin e tyre duan që t'i kultivojnë traditat shqiptare dhe të arrisin atë dashurinë. E bojmë na me krenari dhe jemi shumë krenar që e kemi simbolin, të më thonë simbolin e Shqiponës këtu në onën e zemrës dhe ndjejmë shumë krenar. Pavarësisht dëshirës së madhe të qindra bashkëdhetarëve për t'u bashkuar festës, numri ishte i kufizuar për shkak të masave anti-Covid të përcaktuara në shtetin zviceran. Ky klub zotohet se këtë traditë do ta vazhdoj edhe në të ardhmen me shumë organizime, me më shumë antar e të vllazëruar me klube motoriste tjera shqiptare brenda dhe jashtë Zvicrës.